Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Soda e bukës, sekreti bukurisë femërore, tre receta që bëjnë mrekullin për ju. Soda e bukës vepron si një acid ose bazë. Në këtë mënyrë, soda e bukës mund të ndihmojë në neutralizimin e pashit të lëkurës e cila është një nga shkaqet kryesore të shfaqjes së akneve. Soda e bukës pikërisht ndihmon eliminimin e yndyrnave të tepërta, ku kjo e fundi shkakton edhe pika të zeza të fytyrës suaj. Soda e bukës ka veti të mira antiinflamatore dhe antiseptike të cilat ndihmojnë në zvogëlimin e pikave të zeza. Kur soda e bukës përzihet me ujë, krijon një pastë të hollë e cila ndihmon për të pastruar fytyrën, për të eliminuar yndyrën dhe rrezet e qelizave të vdekura të lëkurës së fytyrës. Megjithatë, duke pasur kujdes nëse keni një lëkurë dhe fytyrë të ndjeshme e cila mund të acarohet pas aplikimit të sodës së bukës. Këshillohet që përpara se të keni maska të aplikoni në lëkurën e fytyrës, ajo më parë të aplikoni në një pjesë të vogël të këmbës suaj dhe të shikoni që nuk ka asnjë efekt anësor dhe të vazhdoni të aplikoni lehtë në lëkurën e fytyrës. Trajtimi me sodë buke është një ndihmë e madhe për ju. Përzieni 2 lugë sodë buke me 2 lugë me ujë të ngrohtë në formën e një paste homogjene. Pastroni dhe thani fytyrën dhe më pas aplikoni pastën e përgatitur mbi pikat e zeza. Nëse njëra nga pikat e zeza është hequr, mund të ndiqni edhe largimin e saj. E lini të veproj për 15 minuta dhe më pas e shplani. Disa persona e lenë që soda e bukës të veproj gjatë gjithnatës, por kjo mund të shkaktojë edhe kruajtje të lëkurës. Më mirë është të ta bëni sipas udhëzimeve. Mask për fytyrën me sodë buke. Për këtë ju duhet një lugë gjethe me sodë buke, një lugë gjethe ujë dhe një lugë çaj me lëng limoni. Pastroni dhe thani lëkurën dhe më pas aplikoni maskën me sodë buke në fytyrë. Mund të ndjeni pak djegje, e lini maskën që të veprojë për 10 deri në 15 minuta. Lëkura juaj mund të skuqet pak, por megjithatë mos u shqetësoni, pasi lëkura do të kthehet në normalitet brenda pak minutash. Soda e bukës si pastrues për lëkurën tuaj. Përzieni 2 lugë sodë buke me 2 lugë ujë dhe 1 lugë me lëng limoni. Acidin citrik që përmban limoni vepron gjithashtu si një përbërës i cili largon të gjitha produktet negative të shëndetit të lëkurës suaj. Lagni fytyrën me ujë të ngrohtë dhe aplikoni maskën në lëkurën tuaj. E masazhoni pastaj lëkurën tuaj me kujdes në mënyrën rrethore. Evitoni masazhin e fortë në lëkurën tuaj. Hiqeni maskën me ujë të ngrohtë dhe me një peshqirë më të butë. Më pas do të shikoni që fytyra juaj do të shkëlqejë nga pastërtia dhe do të sjellë shumë përfitime. Pas kësaj aplikoni edhe një krem hidratues në lëkurën tuaj dhe kështu do të keni përfitime të duhura. Ju mund të bëni edhe një banjo me sodë buke. Në qoftë se keni akne mbi shpatulla ose në pjesën e gjoksit, mund të aplikoni edhe një banjo me sodë buke. Hidhni gjysmë tazi sodë buke në vaskën tuaj të mbushur me ujë. Më pas përzjeheni me dorë për të krijuar një masë homogjene. Futuni në vaskën tuaj pas bërjes së dushit, qëndroni aty për 10 deri në 15 minuta. Shpëlauni në dush pas banjos. Soda e bukës do të ndihmojë në ndalimin e krijimit të akneve, duke minimizuar kështu edhe pikat e zeza të shpatullës të gjoksit ose çdo pjesë tjetër të trupit që mund të rrezikojë edhe shëndetin e lëkurës suaj. Kështu do të arrini të parandaloni krijimin e komplikacioneve të shëndetit të lëkurës dhe soda e bukës mund të ofrojë shumë përfitime të ndryshme. Soda e bukës është një substancë fuqishme që ka përdorime të gjëra në aspekte të jetës sonë të përditshme. Ajo përdoret në gatime për pastërti, preqin e njollave, zbardhjen e rrobave, por edhe si produkt bukurie. Soda e bukës mund të përdoret edhe kundër djersitjes. Soda e bukës mund të përdoret si një deodorant i freskët kundër djersëve. Ullëzohet që të përzieni 4 lugë qethe sodë buke dhe 4 pika nga vaji juaj esenciali preferuar. Më pas lueni zonën ku djersisni për të hequr bakteriet, të cilat shkaktojnë edhe aromën e keqe. Soda e bukës mund të përdoret si një produkt shumë i mirë edhe kundër aromave të këqija që mund të keni në shtëpi. Hidhni një filxhan me sodë buke në vazg dhe bëni një banjo për rreth gjysmë ore. Në këtë mënyrë do të pastroni edhe bakteri dhe acidet të ndryshme që shkaktojnë erërat të këqija të lëkurës suaj.
kështu do të arrini të keni rezultate pozitive në shëndetin e lëkurës edhe në mbrojtjen përfundimtare të shëndetit të saj. Është e rëndësishme që këto aplikime t'i bëni herë pas here, në mënyrë që të keni një mbrojtje më të mirë të shëndetit tuaj. Soda e bukës gjithashtu është e mirë për një lëkurë më të bukur dhe më të butë. Idhni pak sot buke në shampon tuaj të trupit dhe masazhoni duar dhe këmbë dhe të gjithë trupin me këtë përzierje. Kështu do të arrini të parandaloni dhe komplikacionet e saj. Thojnë të do t'jenë më të shëndetshë. Udhëzohet të përzieni 3 lugë gjethe me sot buke dhe 1 lugë gjethe me vaj dhe gjithashtu me uj. Pastën e vendosni mbi thonjë dhe mbani për disa minuta. Më pas e shplani atë me uj të bollshëm për të pasur gjithashtu rezultate pozitive në shëndetin e lëkurës suaj. Kështu, duke aplikuar këtë përzierje vazhdimisht, do ta keni më të lehtë të vini në ndihmë shëndetit tuaj të përgjithshëm. Soda e bukës gjithashtu është e mirë edhe për freskin e gojës suaj dhe jo vetë. Idhni një lukë çaji sot buke në një gotë me ujë. Pasi sodat jetë shkrirë, bëni gargar për të hequr bakterie dhe erën e keqe të gojës. Gargara duhet të bëhet çdo ditë. Për të pasur flokë më të shëndetshëm, përdorni sodën e bukës. Shampot tradicionale janë të pasur me kimikate të ndryshme që prishin balancën e skalpit dhe do besojnë në mënyrë të madhe edhe shëndetin e flokut tuaj. Njerë në muaj përdorni sodën e bukës për të ruajtur kështu edhe shëndetin e flokëve tuaj. Nëse doni të keni dhëmë të bardhë, përdorni sodën e bukës. Nëse sodën e bukës e përzieni me ujë me të oksigjenuar dhe të përfitoni gjithashtu një masë më të mirë mbrojtëse për shëndetin tuaj, duke evituar kështu edhe komplikacionet që mund të lindi në shëndetin e dhëmbëve. Mos e rapni atë në vazhdimisht në formë të fortë për të pasur edhe përfitimet më të mira në shëndetin tuaj. Soda e bukës ka efekte pozitive në shëndetin e lëkurës. Ashtu si disa përbërës të tjerë që gjenden në kuzhinë, si uthulla e mollës për flokët, soda e bukës është perfekte për trajtimin e lëkurës suaj dhe më shumë. Ky përbërës në fakt është një përbërës i domosdoshëm për ata që duan të kenë një kujdes më të mirë të shëndetit të lëkurës dhe një mbrojtje më efikase të shëndetit të saj. Soda e bukës është një tjetër produkt natyral i cili mund të ofrojë një mbrojtje më të mirë edhe për shëndetin e përgjithshëm, por soda e bukës mund të përdoret edhe për larjen e rrobave. Përdorimi i sodës së bukës direkt te rrobat ose në makineria e larse do të ndihmonte për të zbutur rrobat, për të eliminuar aromat e këqija, për të hequr njollat e verdha që mbeten nga djersa në bluzat e bardha, për të hequr gjithashtu edhe njollat e bojës, për të hequr qafe, edhe njollat e frutave ose edhe ato të verës. Përdorimet fantastike të sodës së bukës janë gjithashtu edhe në kuzhinë. Soda e bukës është një pastrues natyral dhe efikas. Duke hedhur pak sot buke në një sfungjer ose në një leckë të lagur, ju do ta përdorni atë për pastrimin e mikroflorës së zorëve, për të hequr gjithashtu edhe yndyrat tek mobiljet e drurit ose soba e gazit, për të dezinfektuar dhe aromatizuar të gjithë shtëpinë tuaj. Gjithashtu, soda e bukës mund të përdoret edhe për pastrimin e produkteve të shtëpisë. Nëse po kërkoni një pastrues shumë e përdorimsh, mjafton të vendosni pak sot buke në ujë dhe ja ku e keni. Kështu mund të pastroni bijuterit, dezinfektoni tualetin, të zhbllokoni tubat, të ishni njollat e mobiljeve të drurit, madje edhe të pastroni hekurat e zgarës. Gjithashtu soda e bukës ofron një sër përfitimesh për shëndetin tuaj dhe vlerat e saj janë vërtet të larmishme. Soda e bukës është një nga produktet e cila mund të shtohet në dietën tuaj në kombinimin edhe me vajin e ullirit, mund të ofrojë një shëndet më të mirë të lëkurës. Mjafton të hidhni në një tas të vogël një lugë çaj me sodë buke dhe 2 lugë çaj me vaj ulliri. I përzieni mirë derisa të krijoni një masë kompakte dhe kremoze dhe aplikoni atë në fytyrën tuaj. E lini për 10 deri në 15 minuta dhe më pas masazhoni fytyrën tuaj për 2 minuta me mollzat e gishtave. Më pas fytyrën e shplani me ujë të bollshëm, duke arritur kështu të keni efektet pozitive të që një shëndeti më të mirë të lëkurës tuaj. Soda e bukës gjithashtu mund të përdoret si një shpëlarës i fytyrës suaj dhe mund të aplikohet vazhdimisht. Nëse doni të keni një lëkurë më të butë, më të shëndetshme dhe më të mbrojtur, aplikoni sodën e bukës si një zgjidhje ideale për shëndetin tuaj. Kështu do të arrini të parandaloni edhe komplikacionet që ato mund të krijojnë dhe të mbrojnë një efikasitet më të mirë në mbrojtjen e shëndetit të lëkurës. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë
të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.